Kjo është një artë sinoptike ndërtuar për ditën e mërkur, ku e gjithë fusha barike që është në pelgun e detit me zde me një shtrirje deri në gadishullin e Balkani dominuen nga fusha barike me presion të lartë atmosferik, në vlera të lartë a barike 1028 milibar, ku në qendrë të detit i ren ka dhe bari e saj e simbolizuar me gërmën lë. Kjo fushë barike është dhe elementi kryesor i kësaj situate meteorologike. Nësa në artë në pjesën verire po detit i ren në shtetim shindë italis janë duke më mundësuar është shiu. Në artë, simboli i rëshjeve të shiut është i shi simbolizuar me një rreth me një gjyrë të kushe, dërsa elementi tjetër që sot gjatë ditës e martë në rrëshoj fushën termike dhe vlerat e temperaturave në të gjithë ga e Balkanit, është ardhje një masë e ajri me vetit të freska nga pjesa veri për endimore o që Atlantik. Në është simbolizuar me disa që gjitha me një gjyrë blu ku drejtimi i vektorit të tyre është nga pjesa veriore e detit e dreatik për në pjesë një të ti. Kjo masë e freskë ajri mundëson e vendilimin e erës nga kuadrati përëndim-veri përëndim. Në ardë gjithashtu është e simbolizuar me grafikë në ajer me veti fizikët të freskta, Kërë e gjimë ventilimi në këtë masajri të freskët, parashikohet të ketë një kozjatje deri ditën e premte. Pas i gjaditve të fundjavës, parashikohet të këthejmë për sri termike me vreda temperaturasht të larta, ndërsa vend dy në është me shmejgjur të kushet dhe me grafikën e shojtur Shqipëria. Sot temperatura maksimale në qytetet e matur në orët e mesditës ka arritur vlerën në 19.4 gradë Celsius, nërsa vlerën temperaturës minimale në brëmë ka arritur të zbrez deri në vlerën 11.1 gradë Celsius, nërsa vlerën amplitudës e loga arritur dhe lë 10.6 gradë Celsius. Për ditën e mërkur, parashikojt një ditë ku në kupën e qëllit në qytetin e vlorës, parashikojt të mundësojt një loj vranësire me retë lartësisë mesme dhe pjesërisht me retë ulta ku në janë kortë shkurëtër deri në motë vranët, ku dhe simboli dili do tjetë prezent në kupën e qëllit i shfaqër pjesërisht në mënyrë fragmentare. Të dy vlerat e temperaturave për ditën e mërkurë parashikohen. Temperatura maksimale parashikohet të përsojnë një zbritje të mëtejshme, krahësuar një ditë më parë, ku në orët e mezitës ajo parashikohet të luatët nga 16 deri në 18 gradë Celsius. Gjithashtu dhe vlerat e temperaturës minimale sonde gjatnatës, natës parashikohet të përsojnë një zbritje krahësuar me një natë më parë. Ajo parashikohet të luatët me dizvlerave 7 deri në 9 gradë Celsius. Barografi në eroicë të së martë ka qenë me një ku luatje e tendenca ati ka qenë rritje. Në orët e mezitës, sot në qytetin e Vlorës ka regjistruar vlerën barike në diagramin e ti për 1025.2 mili barë. Vlerikë është klasifikohet si vlerë është kallës mesme në tabelën e vlerave barike gjithmonë e logaritur në nivelin e detit. Era ku elementi rëndësishëm meteorologjik për rëzurin e, e kushteve meteorologjike për ditën e mërkur parashikojt jetë me rejim dhe deti mua kvadrati për rëndim veri për rëndim, ku shvetësia e sajnë orët e pazites parashikojt duke varuar nga 2-4 dheri në 6 metrë për në qytet, dhesa 6-8 dheri në 10 metrë për sekundë në avërsi dhe bregut e detit. Valzimi për ditën e mërkur në orët e pazites parashikojt në gjinë 1 dheri në d 2 balë, në dhe të apur pasurit e mezitës 3 dheri në 4 balë.